mundësi të cilën vetë edhe akt gjykimi i gjykatës kushtetuese, edhe rregulloria e kuvendit i jep këto dy opsione. Kur ti konsumon një procedurës disa herë, ti tenton ta përdorësh edhe procedurën tjetër. Sepse ka pasur deputet që kanë marrë deklarata dhe kanë thënë që ne mendojmë ndryshe. Mirë, po shpesh herë ka dhe partitë të cilat leadershipi i tyre ja u imponon çështjen e qëndrimit që të ketë një lloj qëndrimi të unifikuar karshi procesit. Dhe është vlerësuar që ky është një proces ku deputeti mund të çlirohet nga presionet potenciale dhe t'i thret vedijes dhe besimit të vetë karshi një procesi drejt konstituimit të institucioneve dhe në këtë rast konstituimit të kuvendit. Dhe në rrethana të tilla... Sa është i sinqert, a është korruptiv për shembull me tentu sheft edhe me marrë? As pak se këtu ka të bëjë me vullnetin e deputetit i cili i thret ndërgjegjes dhe gjykimit të vet, është vullnet i plot nëse ai voton e ka besu qytetari. Dhe kjo nuk është asgjë më shumë se sa një procedurë që ja ka mundësu vetë ligji. Dhe ka shumë demokraci, shumë më të konsoliduara e më të vjetra të cilat praktikojnë mekanizma të tillë të proceseve të zgjedhjeve të kandidatëve. Opozita po thotë që po tentonin shef se po blenit, po jep një oferta, po thrasin edhe nga ju, edhe nga vendosja, nga Guzo, të deputetit e LDK-s. Në qoftë se ata kanë sigurinë në deputetet e tyre, unë nuk besoj që duhet të jenë bllokues karshi deputetëve të tyre. Unë besoj që kjo është çështje shpesh herë e pasigurive që kanë në mes të njëri tjetrit, sepse unë besoj që është tërësisht legjitime që të marrim pjesë në një proces dhe këtu kemi të bëjmë me diçka që është përtej vetës dhe përtej individëve. Kemi të bëjmë pra me konstituimin e kuvendit, formimin e institucioneve. Këtu parti Kosovës një kuvendit cili është votuar në shef, edhe jipen mundësi për amencime, blejtën, i kanë dhonë 1 milion, i kanë dhonë 2 milion, i kemi akuzu dhe partitë e kalumen jetë, jëmë dëshmitar se 18 pjesë e medjave, zbashkë me vendosin kur ka qenë opozimi. E kemi provuar s'disa herë, pra edhe përmes votës së hapur. Është alternativë që ta mundëson vetë baza ligjore. Mirë po, ne jemi në një fazë ku ky si proces as nuk votohet kundër që të refuzohet, se në qoftë se të paktën ne kemi votën kundër, të paktën mundemi të kthehemi te vota paraprake, ose procedura paraprake e votës së hapur. Sot nuk votohet as për, as kundër e as nuk abstenohet nga ana e partive të tjera. Sepse ne asnjëherë s'kemi qenë insistues që domosdoshmërisht duhet të jetë vota për. Ne kemi qenë të hapur në sensin që të ketë participim dhe pjesëmarrje përmes votës, që të paktën të kthehemi në procedurën paraprake ose kjo të ecë si proces. Mirë po, këtu të gjitha janë vetëm pretekste, sepse qëllimi kryesor është që të bllokohet formimi i qeverisë Kurti 3. Ju po thoni qëllimi kryesor është bllokimi, shtrohet pyetja. Deri tash kemi pas 3 oferta. Kemi pas zotin Aradina i cili thotë e votoj Shqipe Selimin, e votoj Glauk Konjufcën, e votoj Saranda Bugujevcin. Do më thonë, i kemi 3 propozime si një parti opozitar është e gatshme me dhënë votën blanko, pa marrëveshje politike. Njëjtën ku e kemi PD-n e cila është e gatshme, thotë e votoj secilin kryeparlamentar i cili nuk ka qenë pjesë e kabinetit qeveritar të zotit Kurti. A mund të flasim për bllokim përderisa kemi 2 oferta të tilla? Po, unë mendoj që është parimore dhe është e drejtë fillimisht të respektohet procesi zgjedhor dhe rezultati i zgjedhjeve, ku kemi një parti e cila i ka 43 deputet, që nuk kupton që ka deputet më shumë se 2 parti tjera. Një forcë të tillë politike është korrekte edhe në raport me votën qytetare, që t'i ruhet subjektiviteti i saj në raport me atë se çka e propozon dhe ajo e vlerëson që e përfaqëson më së miri. Njëjtë sikurse ne që nuk përzihemi në propozimet që i bëjnë subjektet të tjera. Nuk do të ishte rrugës as ne të deklaroheshim për emra të caktuar të subjekteve ose të impononim pra emra të caktuar e as nga ana tjetër karshi propozimeve tona. Është ekskluzive e secilit subjekt, pra që të ketë propozimin në atë se çka mendon që është rrugës dhe përfaqëson më së miri, sepse mos harrojmë çështja e kryetarit dhe çështja e nënkryetarëve janë pozita politike, janë përfaqësime të subjektit politik. Nuk janë figura unifikuese, as nuk kanë karakter unifikues. Pra, funksionet të tilla është presidentja. Kurse kur kemi të bëjmë me kryetarin, ai është puro pra politik dhe janë në ekskluzivitetin e partive politike se kë ata e prezantojnë dhe mendojnë që i përfaqëson më së miri. Nga ana e kryeministrit Kurti, pra janë bërë disa përpjekje, është bërë përpjekje procedurale që takohet pra së bashku me LDK-n dhe me PD-n, edhe që kryetari së bashku me nënkryetar të zgjidhet në pako, ku ruhet ky parimi i respektimit të subjektivitetit të secilës parti, dhe kemi parë që disa kanë participuar, disa as nuk kanë marrë pjesë pra në atë proces të konsultimit. Ne sot e diskutuam pikërisht pra dhe çështjen e modelit, le themi, të Gjermanisë, e cila ka dikon 70 vite,
që pavarësisht proceseve ose koalicioneve të cilat i formon, gjithmonë partia e parë është ajo e cila e propozon kancelarin. Pra pavarësisht përqindjeve që i ka, ruhet një parim i cili tregon respekt ndaj procesit zgjedhor dhe të parit. Askush për opozitës që ka qenë këtë studio se ka mundë që kry parlamentari ta kon partijës fituse, koalicionit fituse. Nuk mund të për ata kërkojnë një emër unifikues si pas tyre. Ty e ditë që mas 5 muj dite, 4 muj dite kemi pas blokad për shkak qërësës presidentit. Nuk është pozit unifikuese, është pozit politike e përfaqësimit politik. Një ashtu si që është edhe kandidatët të cilët ata i delegojnë për nën kryetar të kuvendit. Pra kuvendi është një trup të cilën ne e formojmë edhe e bashkë udhëheqim së bashku. Qeveria pastaj është një trup e cila është përgjegjësi e të parit që të sigurojë numrat dhe të jetë studje. Kurse kjo, pra në qoftë se ne arrim t'i bëjmë 6 ne, atëherë cila do të jetë forma në qoftë se dhe ne fillojmë me piketime të emrave dhe imponime të emrave ndaj subjekteve të tjera. Besoj që kjo pastaj veç krijon ambiguitet. Të ditë që Guxha është tekanit kaluar me jo të largët me LDK-n, deputetë e LDK-s të one vazhdojnë edhe sot mu përmend emra që kanë pas thirrje telefonike nga aktorë të ndryshëm për mi bind me votu. A keni shfrytzuar këtë pjesë dhe apo kontaktoni deputet me votu kryeparlamentarin edhe me avon qeverinë?